Gjykata e Korbinit caktoi të premten masat e sigurisë për tre kushërinë të vënë pranga pasi u shfaqën në një video teksa qëllonin me armë natën e ndrimit të vitit të ri në të njëjtën zonë ku një plumbi mori jetën 16 vjeçarit Kleidi Gjeta. A jeni burra kamtoni? A keni fakte? Foni drejtë. Në një seancë me dyert të mbyllura që u paraprit nga momente tensioni jashtë institucionit të drejtësisë, gjykata e ka konsideruar të ligjshëm dalimin e tre të rinjve dhe vendosja arrest me burg për Alban dhe Ernest Likën dhe arrest shtëpie për Arbër Likën. Tre të rinj qelluan me armë në sanxhak të Kurbinit ku vdiqe edhe Iriu Gjeta, i cili kishte hipur në tarracën e banesës për të hedhur fishek zjarre, por u godit nga një plumb në kokë. Hetuesi dyshojnë se plumbi që goditi 16 vjeçarin doli nga Kalashnikovi me të cilin qëlluan tre kushërinë të Lika, por kjo nuk është arritur të vërtetohet pasi të rinj nuk tregojnë ku e kanë fshehur armën. Kjo e vështirëson punën e grupit hetimor pasi duhet analiza balistike e armës për të vërtetuar që plumbi që i mori jetën 16 vjeçarit Gjeta doli nga Kalashnikovi me të cilin kushërinë të Lika qëlluan 19 herë. Në këto kushte ndaj tre kushërinëve Lika janë ngritur akuza aprodhim dhe mbajtja pa leje e armëve luftare dhe municionit, si dhe prishja e qetësisë publike. Masa e sigurisë u paraprit nga një situatë tensioni, pasi të mbledhur para gjykatës familjar të tre kushërinjve, hodhën akuza ndaj medias dhe policisë se i kanë akuzuar me të padrejtë. Sipas tyre, festa e tre kushërinjve Lika nuk ka lidhje me vrasjen e Kleidi Gjetës. Policia ishte vetëm pak metra larg në kohën kur familjarët Lika ju drejtuan me tone të larta gazetarve, por nuk ndërhyri.